Kjo kong e mirë, tekst e mirë, tekst domethënës. Kush e ka bua mërë? Këta tekstër e ka bua një kongëtore nga Malësia, një pluvinca, nduket. Edhe kështu që më pëlqej, tekstër është taman përputhet me situatën tonë që jetojmë edhe kështu që pengdoj nga njerë. E nim shpirti, po, kështu që... se të jenë kongë që të emocionojnë, të jenë kongë që të rëshetë, që të jenë vjetër. Ashtë, ashtë, aty është. A po që me dikun bas me dole dhe këshyrë që është përpunohet, a që ka me foza, a kitë, të punëtoria, se për hirë shikus vetë që ka do të me na përnuën sot, e di që po ta morëm sot kohën, po... Kështë së këri vërdem, se une këtë punë e baj, veç kërë jam disponim, se... Kur s'jam nuk e punoj, se puna ma atyhet me briska me këto, edhe... Po s'të ndishme? Më jo më konë pak se si e, dinë, mund shme për gjithë këtu, e si të shabë në e loa, dinë, se sekundë... Ma mirë. E, kështë që eshtë... Basë përshonë një dru, që to që pas ke pruje. Që kjo, sigurisht e ke pregatit për lehut. Po. So du me kohë një thotë, druni? Nuk gusën me kënë, tri vjetë e matutje. Për me kohë një lehut, për me dalë të amërë ashtu që është duhet. Duhet me shenë druni thotë, edhe i terun mirë, për me fillu me punu lehut. Kjo është aj londa e parë. Kjo është, që kjo. Pra, fërse trasia... Unë të regova, trasia është 10 cm, trasia e këti drunit, gjatësia dukune e lo 1,10 m, që ashtu 1,10 m, atër fillon të faza tjetër. Përse faktikisht lauta punohet komplet, me kup, me besht, me krejt komplet. Unë lautën e punoj me pej mojnës... Jo, pjes. Asë njësa nuk mundojnë ta, asë vesht, asë brina, e mërej komplet pej nëllët, pej fillimit e në fund. Asë njësë mundojnë. Këm posa që njerës për mëntojnë, njerë mëntojnë, jo brinat, jo vesh, jo ato, jo kvizë, e unë jo, unë e përjo është njerë. Unë përshon një laut që është vesh në fazën tjetër kjo. E kjo është, pe kësaj është dalë kjo, ta një është në të fazën filimtare, edhe kjo është, ta mën tash fillon faza përfundimtare. Amo kjo është një filim i punimit lautës. Më të resoj se poshtet e lahuta tjetë një vrim që ko këtu në mes. Po, po. Do se di, do si këm po, do... Une edhe ato, po une ato e baj kure kryje, nëse nuk e ka tingullin si duhet, atër ja baj. Nëse jo, përse ka s'ka nevoj edhe pata. Dhe më nëse une këm hos edhe pata? Po, ka dhe pata, po une kure përfundoj e shof si nuk e ka... ashtu tingën sa duhet, atërë edhe ja bëjat të primin aty. Gravime në këto punime krejtë komplet, do më thonë të vetë këto i punon me... Me gjitha punë që kryen, une i kryi vetë, edhe nga da dalin nuk e kompësash. Në mëmë pas kësoj foze, barka kjo, tek dhendja, te me adhon furme një farmënyrë pravërsisht, ta ne vjen të e forma ku e patë maherët atje... Ajo është në fazën të është përfundimtare. Përfundimtare. Këtu puna ma e modhe kryet me mojet briskut.
ajo kryet puna se përfundi krejt. Se nuk është problem së rik laut e sunë së rive. Po përdojt, gjithë laut është individuali, përdojt e veçon, përshamu, ka të njeden punë, po nuk, përshamu, ka diçka të veçon, ka gjion njona. Kështu me punu diçka të kuka, ose te, a mërë diçka sot, për hitë që ku të mëra improvizu diçka? Pallë. Që përshamu kjo laut? Kjo laut është një laut për një fillestar, që dënë, ja, është vetëm me një lakë pangjyrë, edhe këtu ka një fotografi të Skënderbeut, dikush e lypa dhe mjasharin, unë e shumë i ladhe pa si, edhe ku të vjenë me marrë, edhe dikush e dërë ata, dikush, a e dënë në Gjersfistën, a e dënë në mjasharin, a e dënë Skënderbeut, kështë që edhe ta, e hoja punoj si mas shijes që ka. Mirë, mirë, dhe vëllonë, kjo është e kompletume, faktikisht, për një filozofë. Kjo krymë është, kjo është e krymë, asyshtë në edhe shkë. Drunja, mund me morë, përshama, po me pak ma në bëtë, ose diçka me kalimin e kohës, po... Une, ojë të rëgove, ponja është dy loj, është ponja e bardhë dhe ponja e kuqë. Ponja e bardhë përdoret për lauta e kuqëja ju. A dënë të është me të rëguar të ashi. Ponja e bardhë është droni adekuat për punimin e lautës. Ko është dalimi? Dalimi është që nuk... Une e kom provu edhe pe drunave përshamu tjerë, por nuk ka mujtë me dalë laut. Përshamu kom provu edhe pe... Një që ma verri? Verri është një drun që rritë breg lumeve, kom provu, por nuk ka qenë ajo ashtu që është odasë.